Ja, nuk e di po ndiem shumë mirë. Fiber, më po ndiem shumë mirë. Ne kemi një herë që ndrojmë rolet një, si dihet. Duhet kur na pas bua. Topën, morën shumë. Mendoj që edhe nëse se pranojnë momentalisht industria ose njerëz të industrisë ose kolegë të mi, mendoj që gjatë karrierës tam kom bërë shumë thymje, kom bërë shumë revolucione në industri edhe mendoj që koha kam i kallzu krejt, sepse tash është shumë herët më vlerësu që ato, për mendoj që një moment tjetër kur unë s'jam më muzikë, mendoj që njerëz kanë mi besu ndryshe dhe kam i mi jap kredite. Do jemi live me këto qunat, a i njef? A i njef të qunat? Ka mundësi, ka mundësi. Qecën ku me morë, sa të Tiranës bile. Këto janë qunat të cilët bashkë me ty do luajnë live, për ti njefë shumë mirë, se të keni qënë bashkë në... Kuku, që am pas ka gjithë mu, me kërë pas në... Ashtu, në atë super koncertin e para, sa vite u bën nga kjo Time Capsule? U bën 2019, po. 3 vite, po. Nga pandemis. Unë e po plak në këta veç për tri janë. Pa, pra, ha. Përveç pajës, paja është plakisi, këqë. Mirë për mund, mirë për mund. Qa të të kërë? Oke, po sot do jemi gjithë të rinjë, që sot do knaqemi, do nga duket vetja edhe si të rinjë, edhe si të thinjur her pas herë. Në varësi të këngëve. Në varësi të këngëve, sot këndojmë sa nga jo ko dhe sa nga kjo ko. Oke, shumë fatë, qëna suksesën. Faleminderit. Let's go. Përshëndetje, unë jëmë Capital T, kjo është nota ime live për Top Albania Radio. Let's get it. Shetit me përshej para mera. Ajo bëdo mpësh mi ardhera. Mi nejt me qadrë shoferit e dera. Se ajo hidon qantar Louis Vuitton. E kush i pagun si interesan. Se ajo nuk i pret besh pare të vi vetë dhe do mi bullet. Unë salën zed. Ajo do me pas kejtën e do mvi. Do me kon shef në për ministri. Do me vesh do sezon koleksionin ma tri. Ajo pëdo në koke dhe me pira ki. Se u rrit standardi. Familia mas dore bi që mas fari. Do me pas plot cash credit kartën. Se do me qunë nesër e me njekës dë partë. Ajo do me kun posh. E kuj dhe ka posh. Ajo do me kun posh. E kuj dhe ka posh. Ajo do me kun posh. Posh. E kuj dhe ka posh. Posh. Te ka venin e par, e ke marrë edhe në të zyrtar. Via Milano, official Gucci. Ki me vesh pikonve te kapuqi. Te nuk di mu i e i smut nga lakmia. Bilqin tjetër e ke lon dhe shpia. Ajo do m'pari, pare, bari. Ta kan zon njoni, aj nuk ko i pari. Ta kan zon tjetri, ky nuk ko i funi. Ke pintu në zjedhje i pari nga duni. Bilqit një shqip se u do kongtare. Ajo do n'hiti e pagu me pare. Ajo a shqiqare, ka asik profili. Bëm foto nudon se te fadili. Ti nuk je maj mirin shërt i kera. No, po t'kallzoj bici. Ajo do me kum posh. E kuj të ka posh. Ajo do me kum posh. E kuj të ka posh. Ajo do me kum posh. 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 E kuj të ka posh. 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 Ajo do me fam. Ajo do me lek. E për dashni, se ko problem. Se ajo dën fëm. Hej, ajo dën lek. E për dashni, se ko problem. Ajo dën me kum bosh. E kuj dë ka bosh. Ajo dën me kum bosh. E kuj dë ka bosh. Ajo dën me kum bosh. Eu! Super ishte. A je i knoqër, maestro? Falim dhe shumë. Unë i gjashtë. Respekt, respekt. Kaq, veç mos më ngel. Mjafton më kalu.
Nona, baba e gjithë vllaznia. Fëmiri këm pas shumë, shumë kujtimet bukra, edhe pse fëmiri jam ka qenë kryesisht edhe në periudën e luftës. Po gjithsesi, e këm shiu pa fundësisht se këm pas një familje të madhe me shumë njerëz, me shumë fëmira dhe vetës, kush erin vegjel moshatar të mi. Edhe, si gjithmonë, pa marë parasysh kushteve, besoj që fëmit e shiojmë maksimalisht edhe mas në atë kohë që kemi najtë ma shumë të mbyllën, ma shumë bashkarisht me familje, me njerëz ma shumë socializum. Kështu që konsideroj që kom pas një familje shumë të mirë. Kon një periudhë që edhe më kam mësu shumë që pavarësisht sa e vështirë ka qenë, nuk është është e njëjtë me fëmijët e sodit që e kanë shumë atlet, që ju vynë ashta shumë ma vonë mu thy njëtë për me kuptu sene, për mu ndërtu si person. Mu më ka ndodhë shumë herët. Kryesisht kemi nejtë në Kosovë, kemi ndru lokacione, mirë po vetëm fund kur ka përfundu lufta, për një kohë shumë të shkurt, kemi shku në Francë. Për shkak se babi ka qenë organizator që me i qu 30 familje në Francë, me i vendosë, edhe veç derisa i kena vendosë mas nejtë. Jemi këthi prapë. Raportet kanë qenë fantastike në familjen time. Kryesisht me nanën, një kënë ma i lidhën për shkak se dhe ka qenë ma prezente njëtën tamë, baba kënë shumë i angazhum me shumë procese, qëtetë ndërtuse, po ashtu me pasionin e vetë futbolin, kështu që ka qenë të në kohë në ultim, edhe i angazhum. Fillimisht në këmë jetu bashkë me agjen, Agja i ka 9 fëmi, edhe 2, do me thonë Agja me grune vetë. Plus në 3, kemi jetu me një shpi. Edhe për mu, konë vishë një aventurë e madhe. Plus, halat e dajt kanë qenë, kryesisht këtë afer, 5 halat qenë, do me thonë, matë mdoja se baba, edhe kreti kanë ka 3-4 fëmi. Jena një familje shumë e madhe, edhe që ajo konë procese që në këmë shiu, se kreti në mbledhë që aty të na në shpe. Muzika më ka tërhekë gjithmonë, në ashtë se këm posë, qëllim kryesor, po ka qenë aja që më ka tërhek, ka muzika. Normalisht ka pas edhe ideja tjera, në krytë e mësene tjera që më kam pëlqy artet marciale, dhe më thonë, sport e luftarake, masanej në një moment futbolit për shkak të influencës familjes, pabit. Mirë po, muzika u konë aja që ma zdo procesi u konë, që me thonë, shpëtimi. Ma zdo thymje ose ma zdo dështimi, me thonë, nëse cëllim për shumë nëjë lëndim sport, ose nëjë raporti keq me trajnerin, me ekipin, muzika u konë shpëtimi edhe u konë e që më ka përqafu. Kështë që ma në fond ka fitu muzika. Mercedes, SQP, 65, AMG, Kedi kushon, për unë s'peti kushje. Qa të baj Mercedes, SQP, 65, AMG. Kedi kushon, për unë s'peti kushje. Qa të baj Mercedes, SQP, 65, AMG. Kedi kushon, për unë s'peti kushje. Qa të baj single flex, double flex, triple flex, Mercedes, SQP, Express. Ti jam onda qovë, kejt jam VVS. Kejto flex, veç në flex, a jetu e po. Ti praj vetë në Snapchat, ti praj vetë në private jet. Boj marrë veshje sekret, edhe në havo. E shkëm bëjmë një backpack, big checks, full of cash. Sine në me në një vetë, asë më s'ni mo. Zdo fjoll që pe thonë, po po shumë zhur. Bisha jam i ri, po po vrum vrum. Konkurenca jam tek kejt gjur. Zdo sen që pe bi, po po bum bum. Mercedes, SQP, 65, AMG. Kjeri ku shopë, unë s'peti ku shë. Qa të baj, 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 baj. Mercedes, SQP, 65, AMG. Kjeri ku shopë, unë s'peti ku shë. Qa të baj, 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 baj. Mercedes, SQP, 65, AMG. Bye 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 bye. They
say less is more, so I'm doing less. Gas, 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 pruda, press, press. Blica, blica, plët dhe nime mushti thes. Ti jam on të ndorë, kejt jam BBS. Ej, son dhe nuk vi. White track suit, Nike SB. As ves për di, so kom pi. As ves për di, qa jam për një. Sirenat policist. Sirenat policist. Mraba po vin. Për smuj me rani. Mercedes SQP 605 AMG. Të jetin ku shamba mos përin ku shi. Qa të baj, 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 baj. Mercedes SQP 605 AMG. Të jetin ku shamba mos përin ku shi. Qa të baj, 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 baj. Mercedes SQP 605 AMG. Të jetin ku shamba mos përin ku shi. Qa të baj. Shumë interesante, se këtu kanë ardhë shumë quna dhe goca, artist, po këta asë njëherë nuk kanë qënë kaqë të lumëtur dhe të gëzuar, dhe janë këtë beshë. Bravo, Lili! Lale! Kjo përshkak se kemi punu bashkë me qunat edhe kjena shëshni shumë. Edhe njini edhe... Edhe jemi shumë, edhe unë jemi shumë marahat. Të shti, qarë makine këngar ti të parë në fare, qarë kushës të makina e parë nuk arrojt, është si dashnorja e parë. Makina e parë që e këm bleu këni Taureg. Volkswagen. Shimë, rej. Makina e pare ime ka qenë një Benz 190. I lodhë fare, a kupton? Tuareg mërti, a kupton? Po. Shime gjonat vogla. Gjonat vogla, jo shumë vaja. Tani, shdo me thënë kjo 600 pësë. 600 pësë? Nuk ka lidhje me... Pësë, do me thënë. Ka lidhje me gjitha. Okej. Po, specifikisht është për kuaj fuqit e makines, që të thotë. Makina ka, 600 kuaj fuqit. Okej. Ta kanë kërkuar këto të pësës që ta këndosh në për këto fyshatat elektorale? Kërkojnë shumë, mjau këndu. Rilindja urbane, 600 pësë ratë. Po, me gjitha gjëmë. Njëra, më pësës atjetra. Okej, bukur, bukur. Unë po flasë shumë si fëmija, këm njësë më marrë me muzikë. Edhe kër këm bo sport, të me thonë një marrë me muzikë. Kanë qenë Tupac, Biggie, Eminem, 50 Cent, Karl Malone, Jay-Z, Nas, ka pasë shumë, po kryesisht qëta e në konë që në atë kohë i kena ngu, bashkë me shëqni, me familje, edhe një farë forme e në konë edhe si odhë rëfys, po flasë për artista tjarë, se për artista shqiptarë dhije që influenca e mja kryesore për me i muziku konë doja, dy po dy. Dëshirë ka qenë e imja, sepse unë kam fillu edhe para se mi ju prezentu ati që i bëj muzikë, me shëshni teme një rrëth caktun, dvogër që e këm pasë Prishtinë, më shatartë mi. Këm fillu me regjistru demo, me regjistru kongë, fillemisht me kushte minimale në shpe, masani me qatë grupin e shokve që i kam pasë dhe studio dvogër në për Prishtinë, underground. Edhe masani ju akum prezentu dhe punët mi ati, këm kalzu edhe ka qenë një bisit shumë korrekte me të se. Êshtë njëri korrekte dhe i drejtë edhe më ka thonë që në qofë se s'ki potencial ose s'ki diçka që më pëlqenë, veç pëse jena familjar nuk du me shty me një diçka që nuk mërët me funksionu. Mirë po, më në atëheri këmë posë 13-14 vjetë, a ju surprizu kur i ka një sene që i këmë shkru në që atë moshë që a këmë ditë me realizu edhe jena hi në studio bashkë. I kom shkrujt pjesët e mija, i kam përqy shumë masanej. Kona realizu që atë kongë që u konë si debutim i jam i skenë me videoklip, vitin 2007, Shopping. Masasoj, the rest is history. Inkuadrimi jam muziku u konë shumë i natyrshëm, industria në atë kohë u konë komplet ndryshe. Ska logaritë kërkosh pjesën e pareve, pjesën e famës, u konë thjesht diçka që kena pas qef me bo. Ma mërmeni adhe shumë misa prej artistave qasoj kohë në Prishtinë, qaj u konë qëllimi, masanej ka shku të evolu industria të urrit, të uhi ma shumë interesa në loj. Për mu s'ka posë kur farënësie, thjesht e këm shiu shumë që ato që e këm bo, edhe më ka pëlqy kur dikush e ka shiu produktin tem, ose muzikën tem. Atër s'këm dit me menu, faktikisht për fanë, për sukses, për sene madhmoja, veç këm dit me shku në studio me bo muzikë, me enjoy me shëshni.
Kështu që së kone e rëndësishme fama në të kohë. Si ogull e ftofti i ke gjake po ti u kontrati qysh ke mujt me myti dashni dash i repish ma ti repish ma se gjake po ti u kontrati dash para me po kozi fmi e po fim telefon hajt se t'kallon. Zime do i vnime, po unë s'ta bona kur me hile. Gjithmonë jëm kona dy për ty, me s'kallëzëm dhe alla hile. Kur pëm të shunive, unë me ta përdore ti në sym këqyre edhe ike. Gjake bo ti u kontrati, qysh ke mujt me mytë një dashni. Tash mu pëm fajson, po unë e fajnë u kam. Se qake bo ti u kontrati, tash para me e po konë si fmi e po tim telefon. It's a callum. Flasim për vitet 2006-2007, kur s'ka pos, sa ka fillu Facebooku, s'ka pos platforma tjera, jenë konë High Five, MySpace, jenë konë nëse i manë me ndikush i generatës ten. Êshtë kohë shumë e vjetër, s'ka pos Spotify, s'ka pos YouTube, s'ka pos Instagram, jenë konë televizionet, playlistat, u dosh njerëz në film, telefon, me votu, që në konë për dëne, ke një, kush u konë numrat ndryshëm, dhe me thonë u konë këgja ma transparente dhe u dosh me pos këgja kualitete dhe potencial për me hinë industri, nuk u konë qa që thjesht vish me një boost në Instagram, me një credit card ose me një PayPal, ose boost ose me blej klikime, ose shumë e shumë tema që flitën. S'po du me hek kur gjë për jasë një artisti, thjesht për flasë so ma e leto tash me marë vëmendje, edhe me mri, aden me qitë në pa produktin tënë. Pa mashtësisht muzik, biznes, sport, 80% është puna. Talenti është prapë se prapë në fund është qështje shijeve. Pjesa talentin. Absolutisht që ka artista shumë jashtëzakonisht talentum me vokal jashtëzakon shumë. Mirë po, nëse nuk e bën punën, sidomos tash që industria është shumë aktive, ka shumë e shumë artista, shumë konkurencë, shumë prodhimtari, mene që faktori kryesor është puna. Normalisht që pa pas pak potencial ose brëm, nuk i ku me shku, mirë po, puna është ajo që të qenë që adiku ti do me mri. Menoj që qelë që suksesit është që përqojnë emocion. Unë kërë flasë një sen, s'po thëmë gjitha kongës është e pa mundu, se edhe unë e vetë prodhej shumë, përshka
tempos që është po ecë industria, mirë po 90% produkteve mia mendoj që përçaj emocion kur e flas në sen, e thom sikur edhe nëse s'është sani jam, e thom sikur me koni jam, e thom e një mrena dhe mendoj që ajo deporton të njerëz edhe ata e përçafojnë më lehtë çat kong edhe e ndoshta i tërhiq më shumë me kuptu çka kum dosh me thon edhe there you go another one. Karriera jam më konë me faza edhe ka pas disa pika të rëndësishme le theme që mu më kam bo me konë që kështë jam edhe kam që identitet. Përveç kongës debutuse që u konë shumë e veçantë si produkt, si klip, si kong, ka qenë edhe bashkëpunimi me Dafina Zëshirin edhe Dupo Dup prap një vit ma vonë, shumë e veçantë si produksion me një klip që u gjiru Brezovicë, do me thonë, natyrë në atë kohë, me borë, me u konë komplet ndryshe për që ka pru industria, edhe u konë dërbashpunimet e para me tre artista në industrinë tonë, paktën për zhondrinë tonë, po flasë. Edhe menaj që konga u bovonë, u konë qaj që e ka bo diferencen prej me edhe artistave tjere, edhe ma ka dhonë atë venin tem, stilin tem, atë rrugën tem si artist në industrinë tonë, sepse po ashtu ka qenë edhe kongë që e ka thy okullin prej kongëve shqiptare në për klubet e natës në Shqipëri, ku në atë kohë shu betëm kongë house ose artista evropian, le themi, rumën, bulgar, po thy ajo okullin që po bëj ka dhe kongë shqip me lëshu se publika ka reagu mirë, ju ka pëlqy, masa ne kanë fillu këtë kongët e tjera shqip me lëshu në për klube në Shqiptari. Ka, ka përfundu Tash mosurëm gjon kërkur Piski dit më vlerësu Vetja te për t'ka përqy E tash që si mu me ty Qa ke hupe ke kuptu u po Von, tash o von Tash o shumë von Te se dhe zavon u bo për ty Tash o von Tash o shumë von Te se dhe zavon u bo për ty Ty, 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 ty Na, kena mujt me kon Qifti ma i mirë qytet Edhe shoqët kam thon Që si unë me gjithë të let Edi që di kime nu Që kime pas gjithë këtu Koha shpejt ka kalu Senet kejt ka ndryshu Bol, vejtën e këmë unu Se ty t'këm doshtë shumë Gjithë qka ka përfundu Tash mosën në gjon kërkur Ti s'ki dit me vlerësu Vetja te për t'ka pëlqy E tash që si mu me ty Qa ke hupe ke kuptu U po von Tash o von Tash o shumë von Ti se dhe savon u bo për ty Tash o von Tash o von Ti se dhe savon u bo për ty Ty, ty Kakalu Kojako Kakalu Kojako Oh oh Kakalu Kojako Oh oh Kakalu Kojako Oh oh Un por ti que iré con vos Oh oh Kakalu Kojako Oh oh Kështu që fajn të prano Po fond Ta shabon Tash o shumë bon Ti se dhe savon u bo për ty
That's so bon, that's so bon. This is the savon of over this is the savon of over this is the savon of over boom, boom. E, kjo, kjo është super këngë dhe kemi shumë kujtime me, me këtë këngën. Me të thënë të drejtën, edhe unë kam kujtime shumë bukura zakonisht rreth orës 3-4 e mëngjesit, që je, si me thënë... unë e gjatë gjithë orëve. Legjero, ma non troppo veloce. Po, ja, maestros. Jo, jo, me vërtet. Me gjitha të... për ty u bë vonë është si më thën kënga që përcakton Capital Tin. Besoj, do të thënë nëse lëshon ato notat e para të këngës, direkt vjen gjithë refreni, gjithë mendoj me kjo është kënga që të përcakton, të definon ty si artist. Patyshim që po, qash shumë sa duket kënga dhe urrej. Po se ke këndu pa fund. Për faktin se, jo vetëm se kam këndu pa fund, po çfarë do të shikoj bu në karrierë gjithmonë kanë dhënë. Tire, kjo po bëvam. Në dhe sot e kësoj dite, eksperimentoj shumë me, zhondrët të ndryshme, i miksoj, ko, mu më pëlqenë që të lojët e muzikës mingu për vete. Ska në zhondrë për shumë specifik që thëmë që kjo së më pëlqenë. Nështë ta ka kongë që së më pëlqenë, ose produkt, po jo, zhondrë. Kështë që munona mi, bo me flajt me njona tjetërën që me mujtë edhe në me konë pjese që ati balonci. Kështu që edhe prej fillimit karierës ku me eksperimentu shumë, dhe risa ku mardhë me një pikë që ku më gjithë një mes të artë, menaj që si, figurë publike ose si artist të njerës që nuk e kam konfidencën ose nuk e kam afërsinë, e kam një lej barjere që nuk i lo me shi unë 100% ishën temë, qaj është ndryshimi vetëm, kurse njëtë përdishme me njerës që veç i kam raportet familjarë, shoqni, e kështu, jam nështë shumë, shumë ma ndryshë, shumë ma i hapën, shumë ma i afer, ti kalzej dhe pjesë mija që nuk kom qef mi shfaqë për krejtë. Kjo është ndryshimi vetëm, kërse saj për krejtë pjesës, personalitetit, karakterit, mënej që qëto virtyte që i kom si njëri, i kom njësë edhe si artist edhe si, person, nuk kom preferu asë njëherë me, përdor strategjit, ndryshme rolet, ndryshme për me mujtë me më rritë, një pikët saktume në karjerë, kom, pas qef me, punë, maksimum me punë me, mri, ku dhe që du me mri, jo, me, skandale, ose me naj rëll, qysh ka dhe shumë artista në për botë, s'pa thonë vështë të na që e ndërtoj një karakter dhe që atë karakter e, prezentojnë para, publikës që nuk jom kunder, thjeshtë në s'kom preferu, me naj që pra fërsisht jam i njëjtë, edhe në muzikë, edhe njëtë publikë, edhe njëtë privatë. Jeta private janë isë me me njerë fjallin e dytë private, pra në të edhe në këmë pas qefë e majtë private, me nej që senet më të mira dush mi majtë për veti. Lidhe është diçka shumë personale dhe përdor shumë elemente të ndryshme që nështë ta nuk shfaqen në raporte tjera. Kështu që të marë parasysh që është qashtu, unë së këmë dasht me shfaqë se pikrisht pej frikës që kam u shkatërru një diçka e mirë, për shkak që e di që është funksionan mentaliteti jo dhe që është rrethi, po po ashtu edhe më së mjaftu privatësin personit tjetër që e kam kra, sepse nështë asë koqef, zdo me thonë që këtë persona që ne kom pasë relacione në konë fëtyra publike, pak, faktikisht te për pak ka. Kryesisht në konë njerës që e normal që e ka njët, normalë, s'kanë bëjnë me pjesën publike, kështu që qëto e në kondë arsye pak ma kyqe, për mës me... E di që në ashta shumë, më kish një mund karjerë, po po thëmë prap, muzika për mu është primare, puna është primare, edhe që ajëm ka mojë, dhe që tashë s'këm dosh me ndru asë një, kështu që qatë pjesë këm pas që e me rujtë, ashtu si një thesartë që mund, mës me, shqitë për kërë që heqë. Thank you.
Pasha jetëm me ty do konë jam konë sinqerti. Pasha jetëm nuk kom dit me trajta ku më thonë vërtetën. O pasha jetëm shpesh ty do ngajt ma shumë zë vetëm. O pasha jetëm kur jam konë me ty për mu s'ka eksistu tjetër. E kom dru edhe numre në telefonet edhe shok të mi për ty i kom lorë orash. Kom bojt që s'ka për ty, kom dojt për vetës se s'm ka interesu as njona. T'kom besu, e ta kom dhon i ri. Ti e kesh frëdzu, pe që kesh frëdzu mundësin. E ti, që ti tash, jetu këqyrve që shme këthy kohën për mas. Sa da qëtë ka dosh të kytë tjori, gabimet ju s'u ndë fari. Qa shkëm sene me thonë sos për ti as kam janis. Një këta me zitit që ja hukë plirën bukuris. Ta folja botën le ty s'mjaftoj. Ama përshka je, une jes më t'fajzoj. O pasha jetën, me ty do n'kone, n'kone sinqerti. O pasha jetën, nuk kom ti me trajta, kom thonë për tëtën. O pasha jetën, shpesh ty t'kom dojt për shumë zë vetën. O pasha jetën, kur jem kon me ty për mu s'ka këtës të tjetën. Je kon që t'shka për mu, e ta shqipis nesh kur gjo ma shumë. Je kon që t'shka për mu, e ta shqipis një bitch kur gjo ma shumë. Kur gjo ma shumë se kujtime, kur gjo ma shumë se dashni dhash. T'mira pa limite, e ti ma kthej dhe me trati pa ndjenja. Ndjenja, si me baza gullën vero, që ta më nuk fena, jo s'kfena. Lek të tema, lek të stila, lek të skena. Skena, qa me hup ko, s'ki nevoj dhe me lu për mu mo. S'ki nevoj dhe shpërcuan mu jo. Kemi lu që nuk një nuk shë. Se je konë që t'shka për mu, e ta shqipis një shkur gjo ma shumë. Je konë që t'shka për mu, e ta shqipis një bitch kur gjo ma shumë. O pasha jetëm, me ty t'un kurim kone sinqerti. O pasha jetëm, nuk kom dit me trajta kom thonë për tëtëm. O pasha jetëm, shpesh dit për mdojt me shumë zë vetëm. O pasha jetëm, kurim kone ty për mos ka këtës të tjetëm. Ej, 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 ej. Jëmë shumë krenar me industrinë tonë muzikës, pa morë parasysh të mirat edhe të këshijat e saj. Jëmë shumë krenar se kjena artista e zakonisht mirë që mujna me konkuru botën edhe jena një vend shumë i vogël me një gjuqë që i flasën veç na edhe nuk e fletë kërkush tjetër për këna bo këtë botën me ngu muzikën tonë edhe me na njoftë. Menej që artistat si të mësë, po edhe sportistat janë elementet kyqe që sët e bojnë Shqipnin edhe Kosovën, Muran ku, ku është edhe me marrë vëmendje për botës. Mi po, pa tjetër kur ka shumë potencial talent, ka dhe shumë njerës që dojnë me kom pjesë e industrisë me pa tjetër. Edhe ka shumë artista të marrë parasysh sa popullina. Menoj që nuk është për gjithkën fjallë artist, nuk do me thonë që vesh me pas talent për muzikë i artist. Më nëshme ko muzikanti mirë, talent, po zë më thonë që i artist janë plët elemente që e përbojmë një artist. Mangësit janë që njerëz menojnë që me pak muj mu bo pjesë, njerëz menojnë që karjera muzika është një ditë, një javë, një muj, një vjetë. Edhe që ajo faktikisht pak e penalizën, sepse nuk ka dhe shumë institucione, me thonë, ose mediat jenë ma shumë të orientume ka fitimet se sa me promovu një vlerë. Do me thonë, nëse dikush vjene dhe dënë mu promovu, e ka një shmima jo punë. Edhe mundet mu ranku edhe me hini thes me mu, që ajse nuk më pëlqenë. Nuk më pëlqenë me orë dikush për shemë për një vjetë, s'kam kur gjë kunder. Nuk kam kur gjë kunder se edhe une një më konë qatë rrugë. Po së mundet mu krahasu për shemë me 10-15 artista shqiptar që jena që 20 vjetë të bu muzikë, të pru produkte, edhe jena që 20 vjetë të e majtë një nivel të caktum. Dhe me thonë, këtë gabim nuk do të me bo mediat, nuk do të me bo shpit diskografike, nuk do të me bo publiko.
do të me dit me vlerësu një artist që është konsistent edhe nuk është diçka që e merera. Më i me t'i përmend 50 artista që njën konë super big për 5-6 muje dhe sot qenë kërkon. Unë menaj që nuk jom dikush që i ka krejt. Është irrelevante me thonë që jom dikush që i kam krejt. Po e konsideroj vetën që i kam krejt, të marrë parasysh shumë bekime që i kam njetë edhe nuk është se me fjallën krejt i përkufizoj senet materiale, ma shumë e milumë tërë për senet e tjera që i kam njetë, për familjar, për shëshnine, pasër, që kom ri me pështu për industrisë, pa u zhytë, pa u dasht me hi rrugëve të këqija, kushtimisht me thonë, sepse është fatë edhe është që me thonë bekim për i Zotit, sësë është që në e më konë qatë që dishëm që thjeshtë më karujtë Zotit. Kështu që sa i përket pjesës materialeve për mu, sinqerisht nuk janë shumë të rëndësishme. Është e vërtet që jam në një nivel që sështë që më nga nga i sen jetë, po thashtë edhe njerë se kanë nga i farënësie për mu, sepse edhe jetën e thjeshtë e shiaj shumë edhe nesër mësë me pasë kur gjë, prapë po me koni njëjtë, sështë se kam e ndryshu nga i sen. Kështu që jam falenderus, jam shumë i knashëm në që akum rri njetë, edhe normalisht që mënuna me shiu, pse jo, dhe në maksimum, pa e bona e ka mëni keshmi, po senet e mija ma të shtrajta, ma të mdoja nuk kanë të bëjnë me pare, nuk jenë materiale. Unë kam një pyetje përse të fillosh të këngën Hatixhe. Pyetja është, a do lidhesh e ti me një vajzë që quhet Hatixhe? Po, s'ka rëndësi emri. S'ka rëndësi emri? Personi, po. Okay. Emri edhe ndërrohet, ka ndërru shumë emra, ko pas kohë e njështë. Nëse është për realimi e emri edhe. Okej, okay. Okay, e dëgjoj. Shkojmë. Zorë të maja e pëtona. Ej, unë jom vesh me to. Unë ja dhokejt, aj si jem kur gjo. Ka po në qytet, me një snap e korek. Nash po më shkru snap që e zëpë të më bodhe. Asa jo se gollë. Ajte në zdo që lo, zë frajiri vë. Shru që si ka dhona me qët. Në si ka gazu që jo maj mirin qytet. A më fajë, nëse del me mu, këmën mojt vesh nëjë. Po ajo përdim, për që ato ja kum cik. Qysh me fillim, i thë.
ka shumë vlera njerëzore që unë e i vlerësoj edhe i qmëj kur dikush i ka, sidomos në kohën e sodit ku njerëz i servohet gjithë shka edhe është shumë e letë me ta hjek fokusin edhe me ti hjek shumë virtyte si njere, po menaj që fisnikria është diçka që shumë më pëlqen kur dikush e ka, sinceriteti absolutisht, besnikria, lojaliteti, qëto janë sene që burnia, kisha me thonë, është diçka që mungën një zakonisht shumë, fatkeqësisht, edhe është më të ardhë keq, për shkak se njihemi si vend që ka qenë vatër e qëty në sene, mikpritjes e besës e shumë sene, për sët fatkeqësisht mungojnë. Po qëtojnë kryesisht, sepse në që fse i ki qëto 3-4 elemente, menej që ja vlenë gjithkush me të pasë ofër vetës, në gjithdo kontekst. Jam shumë i afërt me njerëz, jam shumë i hapën me njerëz, edhe kom shumë njohje, kom shumë raporte me shumë njerëz, mi por rrëth jam i afërt që shme thone ka... Ka kodin tem si njëri edhe unë një kështët pa naj rezervë është shumë i vogël. Flasë me vetën shpesh, e këshilaj vetën shpesh, e kujtoj vetën shpesh në për cëllat rrugë këm kalu për morë të ku jam. Edhe nuk e loshë unë vetën me mindiku senet për rrëth. Do me thonë unë e di kush jam, unë e di qka jam. Nuk karën si kur gjë tjetër. Nuk karën si nëse një produkt është i sukseshëm, ose nëse unë jam i sukseshëm sot, ose nëse dikush e ka një menim. Unë e di mas mirë të kushtë jam unë dhe qëka jam, edhe nuk e rajë që atë sen, në asë një aspekt. Edhe asë vete nuk e rajë, dhe më thonë, kryesisht për kur gjë. Kështu që këshila jam e vetë, më është të qmenajt me konë për toke, edhe me konë sa ma reale, edhe me pasqyru që ato që a je për një me. Sepse shpesher njëst pasqyrojnë sene tjera, si në karierë, si njëtë, po mas anej vjen një moment kur ti dush mu testu për që ato. Edhe shumica pe këtyjnë e tjerve, flasa dhe për artista, kur vjen puna mu testu që ato është pika ku ata ka ndështu. Kështu që për që ata une kom qefë e majtë vetën, vërtet. Jam shumë detajist, jam shumë perfekcionist, kom qefë, mi akushtu kohën, sidomos muzikës, kur e nxjerrë një kongë, jo gjithmonë, se kom gjithmonë fokusin për shkak këtë seneve që ndodhen edhe shumë jetë aktive, mirë po, kur e kom nëjë produkt për zemër, kom qefë mi akushtu ashtë të deri në detaj. Po se vërket, kritikave për vetën, jash zakonisht, e kritikaj vetën shumë, edhe shpesh, edhe po menej që më bën matë mirë edhe më ka ndërtu me konë qëtë që. Kjo është Hitman, një kongë që përshkru mu mas miri. Hitman, you already know. Bam! Do që bëj me një herë buhet hit me Nuk ka lidi a e thëm anglisht a shim me I'll be the greatest to ever do the shim me Therum hit me, ndiris therum hit me Qa do që bëj me një herë buhet hit me Nuk ka lidi a e thëm anglisht a shim me I'll be the greatest to ever do the shim me Ever do the shim me I'll be the greatest to ever do the shim me Ever do the shit, man. I'll be the greatest to ever do the shit, man. O kam toke që s'po këtëri. Tri her po fëllin, asë një herë s'pe me nëni. S'po fëllin qa po ndjeni, po qa po dëni. Nëse qa s'po të shëni, pëse asë njoni s'po më të stëni. Ka shumë njerë që po mu rejnë mu. Ka shumë tjetë që po dojnë jetën me ma hek mu. Kalëzëm ku shi e ti, me na vlerë su.
Je kom po si, sene ta shka ndryshu. Une vis po bëj muzik, ju po bëni politik. Nëse po folën për nivele, si na du lujtë njëjtë lik. Se kjo loj është e jemja, une nuk po du me fol me emna. Po qa po fol ti, kejt jon rana. Jen li dol shumë jasht, hin li pak ma mren. Firom hit me, diris dirom hit me. Qa do që boj me, ni herë bojt hit me. Nuk ka lidi, a e thoma gjesht ashim me. I'll be the greatest du, edhe du një shim me. Firom hit me, diris dirom hit me. Qa do që boj me, ni herë bojt hit me. Nuk ka lidi, a e thoma gjesht ashim me. I'll be the greatest du, edhe du një shim me. Ever do the shit, man. I'll be the greatest to ever do the shit. Ever do the shit, man. I'll be the greatest to ever do the shit, man. Ti bët qa të munë, shumë bëjt qa s'munë shte. Ti bëne për treke për lekë se du është. Qa bëjone, s'munë shte. Shumica e din që shumica jeni punanin. Êshtë këtë djolli që kërë folë një kejt shuani. Êshtë këtë djolli që kërë e bja një kejt luani. Suksesin shumë i madhë, shumë po vuani. Kapo ose hitman si të një quani. Se kjo loj është e jemja. Une nuk po du me fol me emna. Po qa po fol ti, kejt jën rena. Jem një dol shumë jashtë, jem një pak ma mrena. Therom hitman, dirish therom hitman. Qa do që boj me një herë buhet hitman. Nuk ka lidi, a e thoma gjesht a shimman. I'll be the greatest to ever do the shimman. Therom hitman, dirish therom hitman. Qa do që boj me një herë buhet hitman. Nuk ka lidi, a e thoma gjesht a shimman. I'll be the greatest to ever do the shimman. Ever do the shimman. I'll be the greatest to ever do the shit, man. Ever do the shit, man. I'll be the greatest to ever do the shit, man. A kesh kjo? Nice, ha? Ishe shumë nice. Shumë përqe edhe muaj. Sa vite u bën nga Top Awards? U bën tip 6 vite, right? 6 vite, 2016. Do të thënë 6 vite dhe sa kile muskuj mbi? 20 kile diferencë në muskuj. Yeah! Mua më ka marrë shumë mali për Hitman. Më ka marrë vërtet. Dhe është një nga këto kë... A është kjo këga majë mire jo të si e me të si e lëgjikonë? Dërmat mira, definitivisht. Dërmat top 10 e besoj që... Nuk e tipë se sa e që e digjon të vërë në një vibe të ri, ku di unë dhe a thu se video ka qënë e jazë, video të tua janë gjitha shumë mire, po video e sa ishte si një stil, si një, ku di unë, në shumë e përshë. Dishka ndryshe. Yeah. Edhe menoj në që është definitivisht të ndërkongët e mija matë veçanta, jo veç në top 10, po e ka caktu edhe një standart tjetër në industrisë si prej onës klipe, vashtu edhe prej pjesës produksionit e të muzikës edhe. Realisht është kongë që nashta nuk e ka morë vëmendje për me njëherë, po sare këmë performu live dikon, ka morë ma shumë vëmendje, ma shumë shikushmëri edhe ma shumë ku morë feedback për të dhe mas disa vjetëve që është publiku lancusi si produkt. Dhe unë me Albanin asnjëherë nuk e morën vesh qa thonë ato gratë ke koreve. Qa thonë ato gratë e koreve? Ha? Kor bulgar, thotë kërë. Êshtë kor polak i viteve 1400. Pra, të borgjezin tonë, su profesorin në duruar Alban Male. Lumëturia për mu sanët ma të thjesht ta njetë. Familia, jeta që unë e këmë dërtu, menej që është një jetë që çdo personazh menej që është mirë me pas diçka pej rutinës që unë e këmë dërtu për vetës, është që unë e këmë shpik, është që jem inspiru edhe e këmë marë pej shumë personalitetëm në përbota dhe më ka flajt, po menej që unë jem njëri që zgjona shumë herët më njësë. Kom qef me shiu zdo pjesë ditës, jem njëri që bëj shumë aktivitet, sport. Menej që e këm bo një balans të mirë njët me krejt senat edhe që ajo është që unë bënd të lumëtur, po thamë edhe njerë, senat kryesore për mu nuk janë ato materiale, këtu e përfri edhe familjen, kështu që familja është ajo që mje pjeshtë në shumë lumëturi, shoqënia, njerës dhe vetës, për supportin e tyne që ka ndaj me, për respektin, dashnin, kujdesin që ma japin,
Po, kryesisht janë të thjeshtë. Asnjëherë nuk kam ndodhur në sen diçka që është luks ose që ka të bëjë me showbiznesin ose me famën që kam rritur në botë lumtur. Na, më thonë veç senet e thjeshta. Sot e kuptoj më mirë ç'a është fama, ç'a shkakton, çysh vjen. Mendoj që ja kom nisë shumë herët, që ajo më kam su, se fama nuk më ka arë shumë shpejt mu. Karjerën e kom dërtu shumë hap mas hapi. Edhe mendoj që ajo më ka nimu shumë me konceptu ma mirë, me kuptu qka është fama, po edhe me ditë me menagju ma mirë. Kështu që për mu është diçka për të menagju, absolutisht nuk e du. Nuk e du heq. E urej, në fakt. Po e kuptoj që është pjesë senet që unë e bëj, kështu që më ka dosht me bosht, tjesht me pranu edhe tash me menagju. Nashta jam për artistave të privilegjum një platforme, për portaleve, për shkak se edhe raporti jam me ta ka qeni t'il, asë njëherë së më ka ndodhë me thirë një portal, mi thonë, a ka mundësi më postu që t'sen. Asë kur ka qenë puna për muzikë, asë për kur që, po asë njëherë së ka ndodhë, mi jam qenë telefonin një portalit, kur ka dosht me ditë diçka. Edhe me nejë që qaja ka kriju një farë raporti respekt reciprok me ta edhe me nejë që umë kursejnë se din pak personalitetin teme dhe karakterin teme, din që s'kom qefë më përfshi shumë. Kurse qështja e mos pëlqimit ose urrejtjes ndaj famës nuk ka të bëjmë e pjesën e portale, është ma shumë që s'm pëlqen nëse njerës të më trajtojnë ndryshe. Pa marrësisht që nashta është për ma mirë, po më kësha posë qefë më trajtu njëjtë si kur kejtë njerës të tjerën. Edhe vëmendja që po thu, nuk më pëlqen me të rekë shumë vëmendje, kom qef me shku me shiu një ambient thjesht. Mirë po tash është pjesë e jetës tam, nuk më e mjë shmonë, kështu që I have to live with it. Shkuaj. 3, 2, 1, ej! Veç më nalë mi këqyrë sere.
Po dal për kafe, jo ma vet veti tri veti. Këmishat kejt me lullat si me kotu shku veti. Kejt me drita kale kale për zofta në ma e mi. Po vjen dhe un kada ka dole jena shum. Kjo po shihet a shiqare jena volja kena dor. Me kalzu që kena pore. Kena shum pare pare pare. Kena shum pare pare pare. Kena shum pare pare pare. Ja, mire, video është okej. Okay. Si jeni ju? Gabime s'kishte? Gabime s'kishte, okej, okay, super. Se kështu jemi në live sessions, do me thënë kemi dhe gjëra të tila. Një pyetje, se kam fiksim. Nëse në muzikën i pop nuk do ekzistonte parja, femrat, droga. Për çfarë te makina? Te goma, te makina, te makina, te drejta, te makina. Për çfarë do flitej? Po, do të thënë, në çdo këngë tënde ka të paktën një nga këto. Dhe jo vetëm tënde, në të gjithë repistëve botërore. Po të mos kishim të gjitha këto, për çfarë do flitej? Unë mendoj që jo çdo këngë tamë ni kam. Si pikë parë, po mendoj që industria jonë është shumë aktive momentalisht, prodhon shumë, edhe kur prodhon shumë dush me full shumë qka, edhe menaj që tema ma letë ose që mas shumë t'je ka akseptu populli, kanë qenë senet e tila, dhe me thonë... Senet materialiste... Senet materiale, për shkak okay. Se dijet historia populli tonë, menaj unë. Mirë po... Ajo, das ma këtaf. E, leku, letë. Po, menaj që ka shumë e shumë tema për cilat na duhet mi trajtu, disa prej ty në... Dhe që kanë fillu mu vedisu artistat, është një kongë për shumë që nësot nuk e kam këtë në live, për e ka titullin Rushe, është kongë për Kosovën e problematikat e shtetit tonë edhe këtë njërët prej viteve në dheta, është konga për jetësisht që e kjena së dëset që është, yes. Është dedikim për një shak temin që e këmë bup. Po, pas taj ke është konga e nonës, është ka shumë e shumë tema që njerëzit trajtojnë. Po shumita janë shumë, janë me pare, me makina, me goca dhe me... Vetëm për shkak se për shemull që e Rushen, besoj që shumë pak njerëz e ka një, pa ata që e ka një, ju pëlqen njerëz dhe kone shumë se diçka që mungën. Po nuk është për treg, kurse artistat po tentojnë direkt me bo diçka për treg edhe me mrisa ma shpejt të leku të për me leku. E drejt, pa e di cili është problemi me Rushen këtu tek ne dhe në prandaj nuk e futëm në set. Se është një program në Top Channel që quhet Përputhen, edhe është një gocë Rusha. Të betohem është një gocë që quhet Rushe. Edhe do thonë pastaj që do e lidhin dhe atë me Përputhen dhe ne nga që po mundohemi të mos lidhim më gjëra me Përputhen, do na e lidhnin dhe këtë dhe tha me hoqëm. Mirë. Fansat e mi janë jashtëzakonisht të rëndësishëm për mua, se janë, shme thonë, dhe kur. Janë baza e muzikës tem. Edhe mundona me konë shembol i mirë për ta, që e shtë tani jam kryesor, mundona mësë mi influencu për keq, që ka qenë shumë, shumë e vështirë, të marë parasysh trendet e ndryshme, të marë parasysh që shumë artista kanë ardhë për rreth me sukses, me avancim të prejk tema të ndishme, të prejk tema caktume që thashtë që në trendet kohës. Unë këmë preferu me nejtë larkë për atyne, përshka këse së këmë doshtë me influencu, që ata njerës që ngujnë muzikën tem, me bo keq, ose me përvu diçka keq, ose thjesht me inspiru për keq. Kështu që qëllimi jam kryesor për ta është thjesht me konë shembull i mirë për ta në gjitha aspektet, si njëtë private, si në industri jam personi njëtë. Nuk është se e di që me pas kalkulu, isha pas shumë punë ma mirë në gjitha aspektet. Mirë po, jem njërë zakonisht i lumë tërme qka këmë, edhe raportin me artista është thuja se fantastik, përshkak se e kam një raport thjesht kolegë. Nuk është se kam në njonin shok të ngusht, nuk është se kam në njonin vla, apo kuptan, mirë po i respektoj i qmoj, u m'inspirojnë, u m'shtynë me bu muzikë matë mirë, se, kur dikush e ka një produkt mirë, po ka dhe për aty në për shemë që thash, nuk më kalkulu me majtë raporte kur diçka se më ka pëlqyja dhe kur diçka nuk u konë reale dhe kur diçka u konë thjesht pjese interesit, pjese e hajpit, pjese e vëmendjes, edhe kur kanë dosht pak a shumë e më impliku mund dhe sane. Unë menoj që dheri sot s'ka në artist që unë i kom bësh në i sen, pa përjashtem, s'ka në artist që nuk e kom suportu në një mënyrë,
nështë ajo, në mënyra që shka ndoshtë ata, po në mënyrën temë se cilën për ty në e këmë supportu, edhe nuk ka besoj në artist që unë i këmë prish pun, ose jo mënu anash me ndiku për mjë shku diqka keq. Nëse këmë pas diqka me dikën, e këmë pas direkt. Edhe këmë pas se ata e ka njësë, sepse e këmë njësë në. Po pjesa rejtëve sociale është diqka që ka impliku këtë botën edhe ka ndiku me nejnë. Sa negativisht edhe pozitivisht, sa pozitivisht dhe shta me thonë ka ndiku edhe negativisht në shtanë botë me ardhin e ty në njëtë edhe tash që janë jashtëzakonisht shumë të preferume dhe të përdorne. Faktikisht mund si artist nuk më takal me thonë sepse une e shfryzoj për punë edhe e shfryzoj si vegjel punë. Mirë po për flasë për njerëzit sepse edhe ne jemi njerëz, edhe ne i kemi pasiguri, po thash, do me thonë trendet janë që ato që e promovojnë jetën perfekte, po absolutisht që jo. Se cili artist, ma mërmenja, tu njës pe i vetës i ka problemet e veta, thymjet e veta, pasigurit e veta. Nuk është se titulli artist, ose figur publik, ose qëfar dolloj pozicioni që e ki njëtë ndryshën diçka në rrëdhshmëri tjetës. Thjesht është te që shi perceptën, unë gjithë e përdori një shprejën për qenë me thonë është 10% që ndodhë, 90% që qasësh. Edhe, po, në për situatat fështira, s'ka njeri që nuk kalen. Edhe ndodhë që edhe je angazhu me punë dhe thjesht dosh me majtë. Më konë pas edhe në raste ku si më konë mirë, me shëndet si më konë mirë, emocionalisht si më konë mirë, për ikës arsye mirë, po dashtë me dalë edhe me deliver, me performu për njerës që nërë me të ngusë është respekt bi gjitha. Se me tank, tank, tank. Hajde sëllë ti bam, bam, bam. E di që ti dan, dan, dan. Po du me këtë me ty, cha, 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 cha. I know you gon' swallow, la, la, la. Hajde ti te unë, ma, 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 ma. Jam a pretty girl, la, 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 la. Po du me të patu e shake, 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 shake. Po du me ardhë me të break, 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 break. Po du me të zonë dhe kurma, më smetlon. Për që ta jom ardhë dhe jom të thonë. I want your love, se të shtin ti me garante. Si nga bashka rajt ti e din se të du krejt as me satelit së në gjen Andi amo edi se do edi se dua jo ma peri gen la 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 e kam von ki tani tani se kan zon ky lali lali e kam von ki tani tani se kan zon ky lali lali I want your love se të shtin ti me Koncerte Ama këto nuk jam probleme Vëqëm të mledh kash për neve Që kur t'vina me ik bashk për kejve E di që të dal me këcu qa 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 E di që të dal me swallarala Hajde ti te unle ma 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 O ma po du me patu e shake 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 Po du me ardhë me t'break break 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 Po du me t'zonë edhe kur ma më smetlon Për që ta jom ardhë dhe jom t'u thon I want your love se ta shtin ti me garante ke Din sa jam tu e ndje Për ty sa herë jam dhe Andi jam bo Good job.
job, guys, good job. Unë numëroj përafërsisht rreth 100 klipe, videoklipe. Kam edhe 100 kong, e jashtë ta klipeve i kam edhe një 200 kong tjera. Kështu që... edhe dhe qysh janë copat mijat, janë produktet mijat, nuk është se mëj me diferencuna një anëm. Qëse këmë zhjelën për në vetë. Menoj që atë fabullën me ujkon alfa e dene që gjithë mund delë në gjithi vetë. Unë menoj që jam pak largë tufës, që ashtë të konsideraj në aspektin e muzikës, si personaj, si njeri. Edhe kom preferu me konë largë industrisë, se shumë, si shumë i rrim hi muzikë edhe step by step, i kom kuptu shumë sene që funksionojnë. Kështu që thjesht e kom ditaq vetën pi qati rrethi, edhe pi jashtë i kom punu pa implikimin e tjerve. Menoj që është faktor shumë i rëndësishëm kër artistat rrethohen me artistat dhe ka një grupë që supportojnë një anjë tjetëri. Nuk është supporti veç në rrethe sociale, ose për supportin studio, supporti në tema, supportin koncerte, supportin lidhjen, kontakten, sene. Unë e nuk i kom pasë që ato, këse vetë kom preferu mësë i pasë, kom pasë që e mëmri vetë. Sa dhe që kishë zgjatë, kom pasë që e me forcat mija me mëmri, edhe me ne që ajo më bënë matë veçantë pi artistave tjere dhe pi komplet industrisë. Masë shumë të jem krenarë që thashë, s'ko mujtë me kom pështu pa vese këshia, kom pështu pa periudat këshia, kom pështu pa udasht me bo strategji, me bo gjestet ndryshme për me mujtë me mërinë muzikë, mene që qaja më ka majtë qështu që shjëm edhe më ka majtë me kam për toke. Jëmë krenarë që kom rri me shudzu muzikën, mjë dhonë njerëzë me sa është mirë, po edhe me shudzu muzikën me bo mirë në shumë njëra. Kom rri me shudzu muzikën, me marë pare pi jetës natës e me dhonë pare të njerës që ka nevojë. Me marë pare pi një industrie që hinë shumë pare pi shumë burimeve edhe me dhonë të njerës që ka nevojë. Me nejë që nështë ta jem një farë dhe Robin Hood i kona dhe më dhejme. Kisha dit që ti nuk je mo. Njeta e pa drejt, nuk është njejnë për krejt. Këm e shku një dit veç njena i këshëm shpejt. Ondra ketu prishëm, për njina i parëndësishëm. Ti nuk thejesh mo, për njina i pa fuqishëm. Për jetës është do të kem pran. Edhe se ti me neve më sjetën. Zemra ime e më pishën e borës që musë të kam. Zdu me të kujtu me lotën si. Edhe se zemra me është ty kuta. Shumë e rënësht Pesha e borës Kër dikësht mëngën Kom e lusë kom e muj Se disajnë të vuj Loti rinë si uj Sa ardi ku shemni ta për me Plaga hajlo po dhem Mënej për ty Të në kohën po mre në nëndi Po thu që s'kvesh mo E unë për du më t'pa Jeta si më skenar Si kur film në kinë mo Jo E din që keqa tha më pi Zemrës bla Zemrës pra Se më kur gjë nuk po mushët mo Kujti më mëna Me ty unë në ndër po prilona Yeah I ke pan për qop Me zemë fëthyme Ma fund të falja Për jetës ishtë do të kem pran Edhe pëse ti me neve më sjetën Zemra ime E
Sa e borës kur ti kusht mungon. Mu këthi dhe njerë në kohë me mujtë mi folë vetës kër i kom pas 13 vjetë që o kom kohë kërë në kom startu me muzikë, nuk është se dhe kësha këshilu shumë ndryshe, thjesht e kësha parare e mru për disa tipet njerëzve që një kumë dhonë ma shumë hapsin, ma shumë ko, ma shumë pej vetës e që e ka meritu edhe që ma kanë këthy me të keshë, nështë ta me ditë mi vlerësu ma mirë situatat edhe njerëz të mësë me konë shumë që ju besën njerëzve, po flasë për fillimet e mija. Kjo menej që nëse isha këthy në kohë sërë se kësha ndryshu shumë me e sen pej vetës, të morë parasy që mene që i këmë bëzë zjedhet më të mira për kohën kër i më kohën të bo muzikë edhe për që ato vjetë në cëllat ka ndodhë në gjarjet, kongë, projektet, sherët, senet, që ka të që u konë, mene që prapë se prapë kër i këmë analizu, mene që i këmë bëzë zjedhet më të mira. 3, 2, 1... 1, 2, 3, 4... Brazilianë, si Brazilianë. A më si e pej Prishtine. Si Brazilianë, si Brazilianë. Zë shkone, a më si e pej Tirane. Ajo o loka, kur për shkel po drito toka. Kete di që jena bosa, vishna di që duhet loja. E këmë thoni herë, I'ma say it again. Ajo o vete, unë e një qenë. Ajo vesh pak. Bo, po sa shmejtë të rëzut, o grupi të merrit. O grupi të merrit.